Ky leadership pa ambasadë në Washington kishte arritur që paraprakisht ta sillte në Prishtinë një prej figurave më të rëndësishme politike në Amerikë. Senatori Robert Joseph Dole, i njohur si Bob Dole, vizitoi Kosovën për të parë nga afër vuajtjet e shqiptarëve në Jugosllavi. Protestat popullore jashtë hotelit Grand dëgjoheshin brenda diskutimeve të leadershipit kosovar me senatorin amerikan Bob Dole. Kam qytur Angeli Gabriel për faktin se vizita e tij e përçoi një mesazh dhe tonët e morrin një mesazh. Ai përçoi një mesazh për Serbinë dhe popullin e Kosovës, por edhe një mesazh e leadershipi i Kosovës shumë seriozja se kohë. Ju e keni pa nëse hyni në internet janë incizimet, ai thot a pajtoheni thot me këto që i dorëzoi Rugova në Djespas, do thot dy Djespas se kanë vdekur. Ai ka namën të krejt intelektualëve, të forcave politike, shoqërore, intelektuale të Kosovës, e parashtroi qëndrimin e atëherë ishte Jugosllavia akoma pa u prish. Dhe ai e dha një pozicion dhe i thoshte gjithëve, që përputhej me atë që i thot si quaj komunisti që ishte guverner i Kosovës, Trajković. Trajković ishte shef, e kishte qitë Miloševići, me prit dhe i tha, demokracia do të vjen Kosovë, deshet jo se s'deshet. A i thoshte me cinizëm edhe ne jem për demokracisi, kem dëgju ne ato dhe për sundim të ligjit, do të thot knej, dhuna ishte në maksimum. Dhe ai mesazh ishte ky, që Kosova duhet të artikuloj që përputhet edhe me memoare që ma vori kam bëtu për shembull Warren Zimmerman ose për shembull James Pardew ose Holbrooke ose Madeleine Albright, gjithë këta përputhej Diogardi. Jashtë, policia serbe mori një aksion për ta zbrapsur masën. Në mesin e protestuesve ishte edhe Faik Regjepi, që për dallim prej tjerëve s'luajti vendi, duke mundësuar realizimin e një fotografie epike për t'u skalitur përgjithmonë në vepër arti si histori për brezat e rinj. Senatori Dole doli jashtë për t'i parë me sytë e tij këto skena dhune që po i bënte regjimi i Miloševićit. Bob Dole, atë kohë një prej figurave më të mëdha në Partinë Republikane, garoi në zgjedhjet presidenciale të vitit 1996 kundër William Jefferson Clinton, edhe ky një prej miqve më të mëdhenj të Kosovës, i njohur si Bill Clinton. Por si arriti Kosova, pa institucione të njohura zyrtarisht, të marrë mbështetje nga dy kandidatët për president në Amerikë. Ndërsa sot, me ambasada në Washington, Kosova gjendet në sanksione dhe penalizohet nga Amerika duke pezulluar dialogun strategjik, si pasojë e veprimeve të qeverisë Kurti.